Do të filloj me ushtrime dhe detyrash lidhur me bashkësit. Detyra e parë, të shkruan të gjitha elementet e bashkësis, A është e barabart me bashkësin e të gjitha elementeve x, të tilla që x është numër natyror më i vogël se 7. Është e qartë se bashkësia A përfshin të gjithë numrat natyror më të vegjël se 7, e ata janë 1, 2, 3, 4, 5 dhe 6. Vazhdojmë me detyrën numër 2. Të shkruan të gjitha elementet e bashkësisë B e barabart me bashkësia të gjitha elementeve X, të tillë që X është numër natyror më i madh se 5 e më i vogël se 10. Pra, kërkohet që të shënohen të gjithë numrat natyror më të mëdhenj se 5 dhe më të vegjël se 10. E ata janë 6, 7, 8 dhe 9. Detyra 3. A janë të barabarta bashkësitë? Bashkësia M përfshin këto elemente dhe bashkësia N përfshin elementet A, B. Si që shohim, elementi A është përsëritur disa herë. Gjithashtu edhe elementi B është përsëritur disa herë. Ne e dim se kur elementet përsëriten është fjala për të njëjtin element, kështu që bashkësia M faktikisht i ka vetëm dy elemente, A dhe B. Prandaj, bashkësit M dhe N janë të barabarta. Pra mund shkruajmë M baraz me N. Vazhdojmë me detyrën e katërt, të paraqiten në një diagram të venit bashkësit. Bashkësia A me elementet 1, 2, 3 dhe 6. Pastaj, bashkësia B me elementet 1, 3, 4, 7 dhe bashkësia C me elementet 1, 2, 4, 5. Fillimisht do të identifikojmë se cilat elemente gjenden në të tri bashkësit. Shohim se elementi 1 u takon të tri bashkësive. Por a ka elemente të tjera që u takojnë të tri bashkësive? Elementi 2, jo. Elementi 3, jo. Dhe elementi 6, jo. Pra, vetëm elementi 1 u takon të tri bashkësive. Atëherë, elementi 1 e ka vendin pikërisht këtu, në diagramin e venit, sepse i takon bashkësis A, i takon bashkësis B, dhe i takon bashkësis C. Më pas, do të përqendrohemi në elementet e përbashkëta të bashkësive A dhe B. Atëherë kemi elementin 3, që gjendet edhe në A edhe në B, dhe nuk kemi elementet të tjera që gjendet njëkohësisht në të dy bashkësit. Atëherë elementi 3 do të ketë vendin këtu në diagramin e venit. Përqendrohemi tani në bashkësit A dhe C dhe të shohim se cilat janë elementet e përbashkëta të këtyre dy bashkësive. Shohim se elementi D është i përbashkët edhe për A edhe për C, por a ka elemente të tjera të përbashkëta për bashkësit A dhe C? Jo. Përqendrohemi tani në bashkësit B dhe C për të shikuar se çfarë kanë të përbashkëta këto dy bashkësi. Shikojmë elementin 4, i cili gjendet edhe në B edhe në C. Atëherë elementi 4 e ka vendin pikërisht këtu në diagramin e venit. Dhe elementet të tjera të përbashkëta të dy bashkësi nuk kanë. Tani radhën e ka të mbulohet fillimisht kjo fush dhe shohim se vetëm numri 6 ende nuk është rrethuar, që të më thënë se ende ka mbetur pa u përfshirë në diagramin e venit. Atëherë këtu do ta shënojmë elementin 6. Shikojmë këtë pjesën këtu e bashkësisë B dhe shohim se vetëm elementi 7 ka mbetur ende pa u përfshirë. Prandaj këtu do ta shënojmë elementin 7. Përqendrohemi tani në pjesën e bashkësisë C, e cila ende nuk është përfshirë dhe është fjala pikërisht për elementin 5. Pra këtu do ta shënojmë elementin 5. Në këtë mënyrë i kemi paraqitur të tri bashkësit në diagramin e venit.
i verifikojmë elementet. Bashkësia A i ka elementet 1, 2, 3 dhe 6. Pra 1, 2, 3 dhe 6 gjenden brenda bashkësisë A. Bashkësia B i ka elementet 1, 3, 4, 7. Pra 1, 3, 4, 7 brenda bashkësisë B. Dhe bashkësia C i ka elementet 1, 2, 4, 5. Pra 1, 2, 4, 5 gjenden brenda bashkësisë C. Vazhdojmë me ushtrime detyrash lidhur me bashkësi. Detyra e 5 janë dhënë bashkësit A me elementet 2, 4, 6, pastaj B me elementet 1, 3, 5, C me elementet 1, 2, 3, 4, 5 dhe 6, pastaj D me elementet 3, 1, 5, si dhe bashkësia E me elementet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Tregoni se a janë të vërteta këto barazime. Nën A, 2 element i bashkësis A. Është e vërtet që elementi 2 i takon bashkësis A. Kështu që kjo është e saktë. Nën B, 1 element i B-s. Shikojmë se elementi 1 vërtet i takon bashkësisë B. Prandaj edhe kjo është e saktë. Nën C, A në bashkësi e C-s. Bashkësia A do të jetë në bashkësi e bashkësisë C vetëm nëse çdo element i bashkësisë A gjendet edhe në bashkësinë C. Të bindemi. Elementi 2 i bashkësis A i takon edhe bashkësis C. Elementi 4 i bashkësis A i takon edhe bashkësis C. Si dhe elementi 6 nga bashkësia A i takon edhe bashkësis C. Prandaj bindemi se A është në bashkësi e C-s. Pra edhe kjo është e saktë. Vazhdojmë në D. Bashkësia B është në bashkësi e bashkësis E. Të bindemi se a vlen ky relacion ndërmjet këtyre dy bashkësive. Për të vlerë ky relacion, duhet që çdo element i bashkësisë B t'i takojë edhe bashkësisë E. Elementi 1 i bashkësisë B i takon bashkësisë E. Elementi 3 gjithashtu i takon dhe bashkësisë E, si dhe elementi 5 nga bashkësia B i takon dhe bashkësisë E. Prandaj vërtet bashkësia B është në bashkësi e bashkësisë E. Nën E, bashkësia E, nën bashkësi e bashkësis A. Të shojmë se a vlen kjo relacion. Duhet që çdo element i bashkësis E të gjendet edhe në bashkësin A. Bindemi se elementi 1 fillimisht të gjendet në bashkësin E nuk gjendet në bashkësin A. Të dhe më thënë se kjo relacion nuk vlen. Vazhdojmë nën F. Kemi C në bashkësi e E-s. Duhet që çdo element i bashkësisë C i takojë dhe bashkësisë E. Shohim, njëshi ka bashkësia C i takon dhe bashkësisë E. Pastaj dyshi, gjithashtu. Treshi, gjithashtu. Katërshi, gjithashtu, 5-shi, gjithashtu, dhe elementi 6 i takon edhe bashkësis E. Prandaj bindemi se bashkësia C është vërtet në bashkësi e bashkësis E. Vazhdojmë nën G. Bashkësia B e barabart me bashkësin D. Për të qenë këto dy bashkësit e barabarta, duhet që t'i kenë elementet e njëjta. Pra, çdo element i bashkësisë D duhet të gjendet në bashkësin D, dhe çdo element i bashkësisë D duhet të gjendet në bashkësin B. I shikojmë këto dy bashkësi, pra bashkësin B dhe bashkësin D. Shohim se elementi 1 nga bashkësia B gjendet dhe në bashkësin D, gjithashtu edhe elementi 3, si dhe elementi 5. Prandaj themi se këto dy bashkësi i vërtet janë të barabarta. Prandaj vlen edhe G. Vazhdojmë me H.
Bashkësia A e barabart me bashkësinë D. Të shohim se a vlen ky relacion ndërmjet këtyre dy bashkësive. Për të vlerë ky relacion, i shqyrtojmë bashkësinë A dhe D. Bashkësia A ka elemente 2, 4, 6 dhe bashkësia D i ka elemente 3, 1, 5. Shihet qartë se këto dy bashkësi nuk janë të barabarta. Prandaj nuk vlen nën H. Vazhdojmë nën I. Bashkësia boshe nën bashkësi e bashkësisë A. Ne e dim se bashkësia boshe është bashkësi e zbrazët dhe është nën bashkësi e çdo bashkësie tjetër. Prandaj ky relacion është i saktë. Dhe në fund kemi nën J. Bashkësia A është nën bashkësi e bashkësisë D. Të shohim se a gjendet çdo element i bashkësisë A edhe në bashkësinë D. Elementi D nuk i takon bashkësisë D. Dhe më njëherë bindemi se bashkësia A nuk është në bashkësi e bashkësisë D. Prandaj nuk vlen J. Vazhdojmë me ushtrime detyra është lidhur me bashkësit detyra 5. Janë dhënë bashkësi. Bashkësia A me elementet 2, 4, 6. Pastaj bashkësia B me elementet 1, 3, 5. Bashkësia C me elementet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bashkësia D me elementet 3, 1, 5. Dhe bashkësia E me elementet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Tregoni se a janë të vërteta këto barazime. Do të shikojmë së pari nën A. D, element i bashkësis A. Shohim vërtet se elementi D i takon bashkësis A, prandaj nën A është e saktë. Vazhdojmë nën B. Një element i B-s. Shohim gjithashtu se elementi 1 i takon bashkësis B, prandaj edhe nën B është e saktë. Nën C, bashkësia A është nën bashkësi e bashkësis C. Për të qenë i saktë ky relacion ndërmjet këtyre bashkësive, duhet që çdo element i bashkësis A t'i takoj edhe bashkësis C. Të shohim, dyshi i takon bashkësis C, katëshi gjithashtu i takon kësaj bashkësie, dhe gjashtë i takon po ashtu kësaj bashkësie. Që dhe më thonë se gjithë element i bashkësis A gjendet edhe në bashkësin C. Pra, bashkësia A është vërtet në bashkësi e bashkësis C. Edhe nën C është e saktë. Vazhdojmë nën D. Bashkësia B nën bashkësi e bashkësis E. Të shohim se a i takon çdo element i bashkësis B bashkësis E. Njëshi, po, treshi, po, dhe peshi, po. Që dhe më thënë se vërtet bashkësia B është nën bashkësi e bashkësis E. Edhe nën D është e saktë. Nën E, bashkësia E është nën bashkësi e bashkësis A. Të shohim se a vlen ky relacion ndërmjet këtyre dy bashkësive. Që të vlejë ky relacion, duhet që çdo element i bashkësisë E t'i takojë edhe bashkësisë A. Në fakt, kjo është e pamundur sepse bashkësia E ka më shumë elemente se bashkësia A. Prandaj nën E nuk është e saktë. Vazhdojmë nën F. C nën bashkësi e E-s. Shikojmë elementet e bashkësisë C, se a i takojnë të gjitha bashkësisë E. Njëshi, po, dyshi, po, treshi, po, katëshi, po, peshi, po, dhe gjashtëshi, po. Këtë dhe më thanë se të gjitha elementet e bashkësisë C gjenden edhe në bashkësinë E. Prandaj vërtet, bashkësia C është nën bashkësi e bashkësisë E. Edhe nën F është e saktë. Nën G, B baraz me D. Dy bashkësi janë të barabarta nëse i kanë të njëjtat elemente. Shikojmë elementet e bashkësisë B, 1, 3 dhe 5.
ndërka që elementet e bashkësisë D janë 3, 1 dhe 5. Pasi që radhikja e elementeve në bashkësi nuk janë peshë, atëherë konsiderojmë se bashkësitë B dhe D i kanë të njëjtat elemente, gjatësisht se këto dy bashkësi janë të barabarta. Prandaj, edhe nën G është e saktë. Vazhdojmë nën H, A baraz me D. Për të qenë të dy bashkësi barabarta, duhet që të kenë të njëjtat elemente. Bashkësia A i ka elemente 2, 4 dhe 6, ndërka që bashkësia D i ka elemente 3, 1 dhe 5. Shihet se këto dy bashkësi nuk janë të barabarta, prandaj nën H nuk blen. Vazhdojmë nën I, bashkësia boshe është nën bashkësi e bashkësisë A. Pasi që bashkësia boshe, apo bashkësia zbrazët, është nën bashkësi e çdo bashkësie tjetër. Atëherë, konsiderojmë se edhe ky relacion është i saktë, pra vlen edhe nën I. Bashkësia boshe është nën bashkësi e bashkësisë A. Dhe në fond, kemi nën J, bashkësia A nën bashkësi e bashkësisë D. Të shohim se a gjenden gjitha elementet e bashkësisë A në bashkësinë D. Jo, shihet qartë se nuk kërcohet kurrë që bashkësia A të jetë në bashkësi e bashkësisë D. Për shkak se, për të qenë bashkësia A në bashkësi e bashkësisë D, duhet që çdo element i bashkësisë A të takojë dhe bashkësisë D. E kjo shihet qartë se nuk kërcohet. Prandaj, në një është e pasaktë. Vazhdojmë me detyrën 6 nga udhëtimi me detyra shkëlqyer me bashkësi. Është dhënë bashkësia M me elementet A, B, C, D, E. Formoni të gjitha nën bashkësitë me nga 3 elementet të bashkësisë M. Shënojmë me M1 bashkësinë e parë me 3 elemente nga bashkësia M, e që është me elementet A, B, C. Pastaj, M2 është bashkësia me elementet A, B, D. Pra, A, B, D. Pastaj, kemi A, B, E. A, B, E. Pra, fillimisht, morëm dy elementet e para, A dhe B, duke i kombinuar me C, pastaj me D, dhe në fund me E. Vazhdojmë me M4 baraz A C D. Pra A C kombinohen njëherë me D, pastaj me E. Dhe M5, pra është A C E. Nuk ka logjik që kthehemi mbrapa dhe themi A C B, për shkak se kemi njëherë A, B, C. Pra ndaj ne gjithë një të të respektojmë radhitjen e shonjave si pas alfabetit, ashtu si që edhe janë të radhitura në këtë bashkësi. Më tutje kemi M6 baraz A, D, E. Në këtë mënyrë, shkronja A në vendin e parë është paraqitur 6 herë. Tani radhën e kaqe në vendin e parë të paraqitet shkronja B, duke kombinuar fillimisht me shkronjën C në dy vende. Pra kemi B, C, D, pastaj edhe B, C, E. Pra B, C, E. Më tutje, do të kombinohet shkronja B me shkronjën D dhe me E. Pra, më nën, kemi B, D, E, dhe me këtë përfundon edhe shkronja B në vendin e parë, në radhitje. Vazhdojmë me M10, me që rast në vendin e parë, tani në radhitje do t'jetë shkronja C, e kombinuar me D dhe me E. Kjo është dhe kombinimi fundit prej 3 elementesh. Pra, kemi gjithsej 10 nën bashkësi
Nga 3 elemente, nga bashkësia M, e cila i ka 5 elemente. Vazhdojmë me detyrën 7. Janë dhënë bashkësitë. Bashkësia A është e barabartë me bashkësinë e të gjitha elementeve X, të tilla që X është numër natyror tek dhe X më i vogël se Y. Dhe bashkësia B është dhënë me elementet 1, 3, 5 dhe 7. Cilin nga gjykimet është i saktë? Nën A, A është nën bashkësi e B-s, nën B, B është nën bashkësi e A-s, dhe nën C, A e përmban B-n, apo B është nën bashkësi e A-s. Fillimisht, do të shohim se bashkësia A përfshin të gjithë numrat natyror 8, pra më të vegjël se 10. E ata janë 1, 3, 5, 7 dhe 9. Pra këta janë numrat natyror tek më të vegjël se 10. Ndërka që bashkësia B, do ta shënojmë këtu edhe një herë, i ka elementet 1, 3, 5 dhe 7. Atëherë shohim nën A, A nën bashkësi e B-s. Për të qenë A nën bashkësi e B-s, nevojitet duhet që çdo element i bashkësisë A t'i takojë bashkësisë B. Të shohim, 1 shipo, 3 shipo, 5 shipo, 7 shipo, por 9 shi jo. Ndryshe, pasi që bashkësia A i ka 5 elemente dhe bashkësia B i ka 4 elemente, atëherë nuk është e mundur që bashkësia A tjetë në bashkësi e bashkësisë B. Prandaj, nën A nuk është e saktë. Vazhdojmë nën B. Bashkësia B në bashkësi e A-së. Shohim se çdo element i bashkësisë B gjendet edhe në A. 1 shipo, 3 shipo, 5 shipo dhe 7 shipo. Atëherë përfundojmë se bashkësia B është nën bashkësi e bashkësisë A. Dhe nën B është e saktë, pra pranohet. Shikojmë tani nën C. Bashkësia A e përmban bashkësinë B. Ndryshe kjo mund të lexohet bashkësia B është nën bashkësi e bashkësisë A, që në fakt është identike me rastin nën B, vetëm se orientimi i këtij simboli është nga ana e kontrës. Pra, kjo në këtë rast edhe mund të lexohet B është nën bashkësi e A-s. Siç e pam, kjo është e saktë dhe e rrethojmë si të saktë edhe nën C. Vazhdojmë me ushtrime detyrash lidhur me bashkësit. Detyra 8. Janë dhënë bashkësit. Bashkësia A me elementet A, B, C, D dhe E. Bashkësia B me elementet X, Z, B, C, F. Bashkësia C me elementet A, B, F, G. Dhe bashkësia D me elementet M, N, P, Q. Gjeni bashkësit. Nën A, A prerje B. Nën B, A prerje B, prerje C. Dhe nën C, B prerje C, union, A prerje D. Do zgjidhim fillimisht nën A. A prerje B është e barabart me. Shënojmë së pari elementet e bashkësisë A, të cilat janë A, B, C, D, E. Pra A, B, C, D, E. Mënde i shënojnë simbolin e prerjes. Mënde i vinë elementet e bashkësis B, të cilat janë X, Z, B, C, F. Pra X, Z, B, C, F. Barës. Me prerje të dy bashkësive, nënkuptojmë që të gjejmë elementet e përbashkëta të këtyre dy bashkësive. Pra, elementet që gjenden edhe në bashkësinë e parë edhe në bashkësinë e dytë. Shohim A-ja, jo. B-ja, po. C-ja, po. Dhe elementet të tjera të përbashkëta nuk ka. Që do më thënë se, përfundimisht kemi B, C. Pra, A prerje B është e barabart me bashkësin me elementet B, C.
Zgjidhim tani në në B. Kemi A, prerje B. Pastaj prerje C. Barës. Shënojmë fillimisht elementet e bashkësisë A që janë A, B, C, D, E. Pra A, B, C, D, E. Pastaj kemi prerje. Shënojmë elementet e bashkësisë B që janë X, Z, B, C, P. Pra X, Z, B, C, P. Mbyllim klapën e vogël. Prerje. Shënojmë elementet e bashkësisë C që janë A, B, F, G. Pra A, B, P, G. Barës. Fillimisht do të gjejmë prerjen e këtyre dy bashkësive, që do të thotë se duhet të gjejmë elementet e përbashkëta të A-s dhe të B-s. E ne e pamë se A prerje B është bashkësia me elementet BC. Dhe më thanë, A prerje B është bashkësia me elementet BC. Dhe të shënojmë pra më njëherë BC. Pastaj vjen prerje. Përshkruajmë A, B, P dhe G. Barës. Tani, duhet të gjejmë elementet e përbashkëta të këtyre dy bashkësive. Shikojmë se elementi B gjendet në të dy bashkësitë dhe elementi C jo. Do më thanë, është bashkësia me elementin B si zgjidhje përfundimtare e detyrës nën B. Do ta zgjidhim tani nën C. Kemi B prerje C union A prerje D. Barës. Fillimisht do të shënojmë B prerje C, do të thënë elementet e bashkësisë B që janë X, Z, B, C, F. X, Z, B, C, P. Pastaj kemi prerje. Elementet e bashkësisë C janë A, B, F, G. A, B, P, G. Mbyllet klapa e vogël. Pastaj kemi union. Elementet e bashkësisë A janë A, B, C, D, E. Pra A, B, C, D, E. Pastaj vjen prerje. Elementet e bashkësisë D janë M, N, P, Q. M, N, P, Q. Mbyllet klapa e vogël. Barës. Do të gjejmë prerjen e këtyre dy bashkësive. Shohim X jo, nuk është e përbashkët. Z jo. B po. C jo. F po. Pra prerja këtyre dy bashkësive është bashkësia me elementet B, do të shënojmë pra B, F. Pastaj vjen simboli union. Do të gjejmë tani prerjen e këtyre dy bashkësive. A nuk është e përbashkët, B, jo, C, jo, D, jo, dhe E, jo. Dhe më thëmë, prerja e këtyre dy bashkësive është bashkësi boshe. Barës. Përfundimisht, kemi bashkësia me elementet BF union me bashkësin boshe. Kjo i bie si kur të themi një numër 7 plus 0 që bën 7. Edhe këtu unioni i gjdo bashkësie me bashkësin boshe na e përpat bashkësi. Se e radhe, përfundimisht do të qenojmë BF. Vazhdojmë me ushtrime detyrash lidhur me bashkësit, detyra 9, shikojmë diagramin e venit. Bashkësia A, bashkësia B, dhe bashkësia C.
Kërkohet të gjendet nën A, bashkësia A, bashkësia B, bashkësia C. Nën B, A prerje B, A prerje C, B prerje C. Nën C, A union B, A union C, B union C. Edhe nën D, B union C, prerje A. Fillimisht zgjidhim nën A, do më thënë duhet të caktojmë elementet e bashkësive A, B dhe C. Nga diagrami i venit, shihet se elementet e bashkësisë A janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Tani do të shënojmë elementet e bashkësisë B, të cilat janë 5, 8, 9, 10, 11 dhe 12. Pra 5, 8, 9, 10, 11 dhe 12. Më pas do të shënojmë elementet e bashkësisë C, të cilat janë 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14 dhe 15. Pra 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14 dhe 15. Pasi kemi gjetur elementet e bashkësive A, B dhe C, tani do të zgjidhim nën B. A prerje B barës, i shkruajmë elementet e bashkësisë A, që janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Shënojmë pastaj prerje. Gjejmë elementet e bashkësisë B që janë 5, 8, 9, 10, 11, 12. Pra 5, 8, 9, 10, 11, 12. Barës. Do të gjejmë tani prerjen e këtyre dy bashkësive. Njëshi jo, dyshi jo, treshi jo, katërshi nuk është i përbashkët, peshi po, gjashtëshi jo, shtatëshi jo, dhe tetëshi po. Dhe më thënë, pes, te. Shihet edhe nga diagrami i venit se bashkësia A dhe bashkësia B kanë të përbashkëta elementet 5 dhe 8, sepse 5 dhe 8 gjenden edhe në bashkësinë A edhe në bashkësinë B. Gjejmë tani A prerje C. A prerje C. Barës, shënojmë elementet e bashkësisë A që janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prerje, shënojmë elementet e bashkësisë C që janë 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15. Pra 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15. Barët. Dhe të gjejmë të në elementet e përbashkëta të këtyre dy bashkësive. Njëshi jo, dyshi jo, treshi jo, katërshi jo, peshi jo, gjashtëshi po, shtatëshi po, dhe tetëshi po. Do me thënë, elementet e përbashkëta janë 6, 7 dhe 8. Që shihet edhe nga diagrami i venit, se elementet e përbashkëta të bashkësive A dhe C janë 6, 7 dhe 8. Do të gjejmë tani B prerje C. Barës, i shënojmë elementet e bashkësisë B të cilat janë 5, 8, 9, 10, 11, 12. Pra 5, 8, 9, 10, 11, 12. Prerje, i shënojmë elementet e bashkësisë C që janë 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15. Pra 6, 7, 8,
Não, 10, 13, 14, 15. Dhe tani na kam betur që të gjejmë prerjen e këtyre dy bashkësive. 5-shi jo, 8-shi po, është elementi për bashkët, mandej 9-shi po, 10-shi po. 11-shi jo dhe 12-shi jo. Dhe më thënë elementet e përbashkëta të bashkësive B dhe C janë 8, 9, 10. 8, 9, 10. Shihet edhe nga diagrami i venit se elementet 8, 9 dhe 10 gjenden edhe në bashkësin B edhe në bashkësin C. Do të zgjidhim tani 9 C, A union B. Ne nënkupton të i bashkojmë elementet e dy të bashkësive. Fillim e shënojmë elementet e bashkësis A, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Union, elementet e bashkësis B janë 5, 8, 9, 10, 11 dhe 12. Barës, unioni i këtyre dy bashkësive nënkupton bashkimi i elementeve të të dy bashkësive. Fillimisht i shënojmë komplet elementet e bashkësisë së parë, pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pastaj elementet e bashkësisë së dytë, duke mos i përsëritur. 5 që është shënuar, 8 që është shënuar, e në radhë do të shënohet 9, 10, 11 dhe 12. Pra A union B është kjo bashkësi. Do të gjejmë tani A union C. Do të shënojmë elementet e bashkësisë A që janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Union, elementet e bashkësisë C janë 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14 dhe 15. Barës, në unionin e këtyre dy bashkësive, kuptojmë bashkimin e elementeve të të dy bashkësive. Do të shënojmë së pari të gjitha elementet e bashkësisë së parë, pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pastaj, do të shënojmë elementet e bashkësisë së dytë, duke mos i përsëritur. 6, 7, 8 janë shënuar. Do shënojmë tash 9, 10, 13, 14 dhe 15. Pra ky është unioni i bashkësive A dhe C. Do të vazhdojmë tani të gjejmë unionin e bashkësive B dhe C. Pra B union C. Barës, i shënojmë elementet e bashkësisë B, që janë 5, 8, 9, 10, 11, 12. Union, elementet e bashkësisë C janë 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15. Barës, i shënojmë fillimisht elementet e bashkësisë së parë, që janë 5, 8, 9, 10, 11, 12. Më pas nga kjo bashkësi do të shënon elementet që ende nuk janë shënuar. 6, 7, 8 që është shënuar njëherë, 9 është shënuar, 10 është shënuar, 13 do të shënohet, sepse ende nuk është shënuar, 14 gjithashtu dhe 15. Pra, unioni bashkësive B dhe C është kjo bashkësi. Nga diagrami i venit, shohim se unioni bashkësive A dhe B është kjo pjesa në formë të numrit 8. Pra, shikojmë edhe njëherë unioni bashkësive A dhe B. Pastaj, unioni bashkësive A dhe C është kjo pjesa këtu.
dhe unioni i bashkësive BDC është pjesa këtu, në formë të numrit 8. Pra të gjitha elementet brenda këtij peqit këtu janë elementet e bashkësisë B union C. Do të zgjidhim tani nën D. Duhet të gjejmë B union C prerje A. Barës, nën C kemi gjetë unionin e bashkësive B dhe C, që edhe nga diagrami shihet se B union C është kjo pjesa këtu, dhe të shënojmë gjitha elementet që gjenden brenda kësaj pjese. E ato janë 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dhe 15. Pastaj, shënojmë simbolin e prerjes dhe do të shënojmë elementet e bashkësisë A që shihen edhe nga këtu, por edhe nga diagrami i venit, që janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Barës. Tani do të gjejmë elementet e përbashkëta të këtyre bashkësive. Nisime nga kjo bashkësi që ka më pak elemente dhe shohim se cilat elemente nga kjo bashkësi gjenden në këtë bashkësi. Njëshi jo, dyshi jo, treshi jo, katërshi jo, peshi po, gjashi po, pastaj, shtatëshi po, dhe tetëshi po. Përfundimisht shënojmë se prerja e këtyre bashkësive është 5, 6, 7 dhe 8. Këtu dhe përfundon detyra 9. Do të vazhdojmë me ushtrime detyra është lidhë me bashkësin, detyra 10. Janë dhënë bashkësit. Bashkësia B e barabart me bashkësin e të gjitha elementeve x, të tila që x elementi bashkësisë e numeve natyror, dhe x më i madh ose i barabartë me 4 e më i vogël se 10. Dhe bashkësia c e barabartë me bashkësinë të gjitha elementeve x, të tillë që x janë numra natyror dhe x më i madh se 5 dhe më i vogël se 11. Gjeni nën A B prerje c, nën B B ndryshim c, nën C C ndryshim B dhe nën D B union c. Ky simbol pra ka kuptimin ndryshim ose diferencë. Para se të fillojmë me zgjidhjen nën A, ne fillimisht do t'i caktojmë elementet e bashkësisë B dhe C. Bashkësia B, sipas kësaj që shihet këtu, përfshin të gjithë numrat nga 4 deri në 9, sepse këtu figuron dhe shenja e barazimit, që nënkupton se përfshihet dhe numri 4. Pra 4, 5, 6, 7, 8 dhe 9. Të gjithë këta numra plotësojnë këtë kusht. Pra x më i madh ose i barabartë me 4 dhe më i vogël se 10. Tani do të shënojmë elementet e bashkësisë C që plotësojnë këtë kusht dhe që janë numra natyror. E ata janë 6, 7, 8, 9, 10. Në fakt të gjitha numra janë më të mëdhenj se 5 dhe më të vegjël se 11, ose ndryshe, ndërmjet 5 dhe 11. Tani do të zgjidhim nën A, B prerje C, është e barabartë. I shkruajmë fillimisht elementet e bashkësisë B që janë 4, 5, 6, 7, 8, 9. Simboli i prerjes. Pastaj në radhë vijnë elementet e bashkësisë C. 6, 7, 8, 9, 10. Barës, me prerje si që dim në nënkuptojmë elementet e përbashkëta të të dy bashkësive. 4, jo, 5, jo, 6, është i përbashkët, 7,
8 dhe 9. Prandaj, bë prerje së qenka e barabart me bashkësin me elementet 6, 7, 8 dhe 9. Do të gjejmë tani nën B, B diferencë C, ose B ndryshim C. Do të shënojmë elementet e bashkësisë B, që janë 4, 5, 6, 7, 8, 9, pra 4, 5, 6, 7, 8 dhe 9, pastaj simboli diferencës, pastaj elementet e bashkësisë C që janë 6, 7, 8, 9 dhe 10 barës. Me këtë simbol, ne nënkuptojmë të gjejmë elementet që gjenden në bashkësinë e parë dhe që nuk gjenden në bashkësinë e dytë. Do të rrethojmë katërshën sepse gjendet në të parën dhe jo në të dytën. Do të rrethojmë pesën sepse gjendet poshtë në bashkësinë e parë dhe jo në të dytën. Gjashtën nuk do të rrethojmë sepse gjendet edhe këtu. As shtatën nuk do të rrethojmë sepse gjendet edhe në të dytën. As tetën jo dhe as nëntën jo. Përfundimisht, B diferencë C qenka e barabart me bashkësin me elementet 4, 5. Zgjidhim tani 9C, C diferencë B. Është e barabart, i shënojmë elementet e bashkësis C që janë 6, 7, 8, 9, 10. Pastaj simboli i diferencës. Pastaj shënojmë elementet e bashkësisë B, që janë 4, 5, 6, 7, 8 dhe 9. Dhe tani kemi për detyrë që të gjejmë elementet që gjenden në bashkësinë e parë dhe jo në të dytën. Pra, diferencë do të thonë me cilat elemente ndryshon bashkësia e parë nga bashkësia e dytë. Shohim. 6 nuk rrethohet sepse gjendet edhe në të dytën. Pastaj, 7 nuk rrethohet sepse gjendet edhe në të dytën. 8 gjithashtu nuk rrethohet. 9 nuk rrethohet. Do të rrethojmë vetëm 10-ën që paraqet diferencën ose ndryshimin e bashkësisë C nga bashkësia B. Pra, C diferencë B është bashkësia me elementin 10. Zgjidhim tani 9D, B union C. Barës, i shënojmë elementet e bashkësisë B, të cilat janë 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pastaj simboli union. Më tutje i shënojmë elementet e bashkësisë C, të cilat janë 6, 7, 8, 9, 10, barës, dhe me union kuptojmë që t'i shënojmë të gjitha elementet e të dy bashkësive në një vend. Së pari i shënojmë të gjitha elementet e bashkësisë së parë, që janë 4, 5, 6, 7, 8, 9. Më pas i shënojmë elementet e bashkësisë së dytë duke mos i përsëritur. 6, 7, 8, 9 janë shënuar një herë, dhe kam betur të shënohet vetëm elementi 10. Përfundimisht, B union C është e barabart me këtë bashkësi. Vazhdojmë me detyrën 11, gjeni A diferencë B nëse. Nën A, bashkësia A është dhënë me elementet 1, 2, 3, 4, dhe bashkësia B është dhënë me elementet 1, 3, 4, 5 dhe 6. Nën B, bashkësia A është dhënë me elementet A, B, C, dhe bashkësia B është dhënë me elementet A, B, C, D. Fillimisht do të zgjidhim nën A, do të gjejmë A diferencë B është e barabartë. I shënojmë elementet e bashkësisë A që janë 1, 2, 3, 4. Pastaj shënojmë elementet e bashkësisë B që janë 1, 3, 4, 5, 6. Barës, me diferencë të bashkësisë së parë ndaj të dytës,
kuptojmë që të gjejmë elemente që gjenden në bashkësinë e parë dhe nuk gjenden në bashkësinë e dytë. Atëherë, nishin nuk do të rrëthojmë sepse gjendet edhe këtu, dyshin do të rrëthojmë sepse gjendet vetëm këtu dhe jo këtu, treshin nuk do të rrëthojmë dhe as katëshin nuk do të rrëthojmë. Prandaj, përfundimisht, zgjidhja nën A është bashkësia me elementin D. Pra, A diferencë B është bashkësia me elementin D. Zgjidhim tani nën B. A diferencë B është e barabartë. Shënojmë elementet e bashkësisë A nën B janë A, B, C. Shënojmë simbolin e diferencës. Pastaj elementet e bashkësisë B nën B janë A, B, C, D. Barës. Tani do të mundohemi që të gjejmë elementet që gjenden në bashkësinë e parë dhe jo në të dytën. A-n nuk mund të rrëthojmë sepse gjendet edhe këtu. B-n nuk mund të rrëthojmë sepse gjendet edhe këtu. C-n nuk mund të rrëthojmë sepse gjendet edhe këtu. Pra nuk mund të gjendet asnjë element i bashkësisë së parë, i cili nuk gjendet në bashkësinë e dytë. Prandaj kjo bashkësi nuk dallon me asgjë nga bashkësia tjetër. Kështu që A diferencë B në këtë rast është bashkësi boshe. Do të vazhdojmë me ushtrim me detyra sjellën me bashkësinë. Në këtë prezantim kemi detyrën e 12. Në këtë diagram të venit shihen tri bashkësi: bashkësia A, bashkësia B dhe bashkësia C. Nën A duhet të caktojmë elementet e bashkësive A, B dhe C. Nga diagrami i venit, shihet se bashkësia A ka elementet 1, 3, x, b, 5, 2 dhe 7. Pra, 1, 3, x, b, 5, 2 dhe 7. Bashkësia B ka elementet 2, 5, 8, b, 10 dhe 11. Ja ku i kemi shënuar këtu. Dhe bashkësia C ka elementet 2, 7, 8, 6, 9, se që shihen edhe në diagram të venit. Pra, 2, 7, 8, 6 dhe 9. Vazhdojmë zgjidhjen e detyrës 9B. Duhet të gjejmë fillimisht A diferencë B. A diferencë B. Do të shënojmë elementet e bashkësisë A që janë 1, 3, x, b, 5, 2, 7. Pastaj vjen simboli diferencës dhe më pas elementet e bashkësisë b, të cilat janë 2, 5, 8, b, 10 dhe 11. Barës. Tani duhet të gjejmë elementet që gjenden në bashkësinë A dhe nuk gjenden në bashkësinë B. Njëshi gjendet në A dhe jo në B. Treshi gjithashtu gjendet në A dhe jo në B. X-i gjendet në A dhe jo në B. B-ja gjendet edhe këtu, nuk do të rrëthojmë. 500 gjithashtu nuk do të rrëthojmë sepse gjendet edhe këtu. Dyshin nuk do të rrëthojmë sepse gjendet edhe këtu. Dhe ka që gjithashtu do të rrëthojmë edhe elementin 7, i cili gjendet në bashkësin A dhe jo në bashkësin B. Atëherë përfundimisht, kemi A diferencë B, 1, 3, x, 7. Do të zgjidhim tani A diferencë C. Do të shënojmë elementet e A-s 1, 3, x, b, 5, 2, 7. Pastaj simboli i diferencës dhe më pas shënon elementet e bashkësisë C, të cilat janë 2, 7, 8, 6 dhe 9. Barës. Tani radhën e kemi që t'i rrëthojmë elementet që gjenden në bashkësin A dhe jo në bashkësin C. Është njëshi, pastaj treshi, x-i,
The best. Dyshin nuk do të rrëthojmë sepse gjendet edhe këtu. Gjithashtu nuk do të rrëthojmë as 7-shën sepse gjendet edhe këtu. Përfundimisht kemi A diferencë C 1, 3, X, B, 5. Do të gjejmë tani C diferencë A. Pra, C diferencë A barazë. Do të shënojmë fillimisht elementet e bashkësisë C, që janë 2, 7, 8, 6, 9, me pas simbolin e diferencës. Pastaj, elementet e bashkësisë A, që janë 1, 3, x, b, 5, 2, 7, barazë. Tani, do t'i rrëthojmë elementet që gjenden në bashkësinë C dhe jo në A. Dyshi nuk rrëthohet sepse gjendet dhe këtu. 700 nuk do të rrëthojmë sepse gjendet dhe këtu. 800 po, sepse gjendet në C dhe jo në A. 600 po, sepse gjendet në C dhe jo në A. Gjithashtu edhe elementi 9 gjendet në bashkësinë C dhe jo në A. Përfundimisht, C diferencë A është bërësia me elementet 6, 8, 9. Tani do të zgjidhim detyrën 9C. Kemi A prerje B diferencë C. Nga diagrami i Venit, shihet se A prerje B janë elementet 2, 5 dhe B. Kësaj radhe do të bazohemi në diagramin e Venit drejt për drejt dhe nga aty pra shohim se elementet 2, 5 dhe B janë prerje e bashkësive A dhe B. Vazhdojmë, shënojmë diferencë. I shënojmë elementet e bashkësisë C që janë 2, 7, 8, 6 dhe 9. Barazë. Me diferencën e bashkësisë së parë ndaj të dytës, kuptojmë që t'i rrethojmë elementet që gjenden në të parën dhe jo në të dytën. Atëherë, dyshin nuk do të rrethojmë sepse gjendet edhe këtu. 500 do ta marrim parasysh, sepse gjendet këtu dhe jo këtu. Gjithashtu edhe bën do ta marrim parasysh, sepse gjendet në bashkësinë e parë dhe jo në të dytën. Përfundimisht, zgjidhja 9C është bashkësia me elementet 5, B. Dhe në fund kemi 9D. A diferencë B diferencë B diferencë C. Barazë. Nga diagrami i Venit, shohim se elementet që gjenden në A dhe nuk gjenden në B janë këto që po i rrethojmë tani. Pra këto elemente gjenden në A dhe jo në B. Dhe tani nga diagrami i Venit për A diferencë B, do të shënojmë drejt për drejt 1, 3, x dhe 7. Pastaj vjen simboli i diferencës. Dhe për B diferencë C, do të shënojmë elementet që gjenden në bashkësinë B dhe jo në bashkësinë C. E ato janë këto që po i rrethojmë tani. Pra, 5, B, 10 dhe 11 janë elemente që gjenden në bashkësinë B dhe jo në bashkësinë C. Pra, për B diferencë C, nga diagrami i Venit drejt për drejt shënojmë elementet 5, B, 10 dhe 11. Barazë. Në fund në kam betur që të gjejmë diferencën e bashkësisë së parë ndaj të dytës. Do të rrëthojmë elementet që gjenden në bashkësinë e parë dhe jo në të dytën. Njëshi, pastaj treshi, x-i dhe 7-shi. Pra, në këtë rast, diferenca e bashkësisë së parë ndaj të dytës është në fakt komplet bashkësia e parë, sepse asnjëri nga elementet e bashkësisë së parë nuk gjendet në bashkësinë e dytë.
Dhe përfundimisht kemi bashkësinë me elementet 1, 3, x dhe 7. Kaq sa i përket detyrës së 12. Vazhdojmë me ushtrimin e detyrash lidhur me bashkësitë. Detyra 13 i ezoni bashkësitë të dhëna me anën e diagramit të Venit. Nën A, A diferencë B, nën B, B diferencë A, nën C, A diferencë B, union B diferencë A, dhe nën D, A diferencë B, prerje B diferencë A. Shohim fillimisht nën A, A diferencë B. Kjo nën kupton të përfshihen elemente që gjenden në bashkësin A dhe nuk gjenden në bashkësin B. Atëherë pjesa e kërkuar është kjo, A diferencë B. Pra, që gjendet në A dhe nuk gjendet në B. Vazhdojmë nën B. B diferencë A. Atëherë, si pjesë e hijezuar është kjo pjesë që nënkupton pjesën që gjendet në B dhe nuk gjendet në A. Pra, B diferencë A. Nën C, kemi A diferencë B. Pastaj, union B diferencë A. Është kjo pjesë e hijezuar. Ndërka që nën D, A diferencë B, prerje B diferencë A, është bashkësi bosh. Prandaj dhe e kemi ngjyrosur me ngjyrë të bardhë vetëm sa për të reguar se kjo është pjesa A diferencë B, dhe kjo pjesa është B diferencë A. Mirë po, me prerje, kuptojmë të gjejmë pjesën e përbashkët të këtyre dy bashkësive, e që në fakt është bashkësi boshe. Vazhdojmë me detyrën 14. Fillimisht do të caktojmë bashkësinë A, e cila pra ka të bëjë me bashkësinë e numrave natyror qift më të vegjël se 14. E ata janë 2, 4, 6, 8, 10 dhe 12. Pra të gjithë këta janë numra natyror qift dhe më të vegjël se 14. Caktojmë tani bashkësinë B, e cila është bashkësia e numrave natyror më të vegjël se 11. E ata janë 1, 3, 5, 7 dhe 9. Pra të gjithë këta janë numra natyror më të vegjël se 11. Tani vazhdojmë nën A, B diferencë A. Nën kupton të shënojmë elementet e bashkësisë B që nuk janë në A. Atëherë, njëshi, pastaj 3, pastaj 5, 7 dhe 9. Faktikisht të gjitha këto elemente gjenden në B dhe nuk gjenden në A. Dhe i bie që B diferencë A është komplet bashkësia B. Nën B, A prerje B, diferencë A, është e barabartë. Me A prerje B, kuptojmë të gjejmë elementet e përbashkëta të bashkësive A dhe B, dhe si që shihet, bashkësit A dhe B nuk e kanë asnjë element të përbashkët, prandaj shënojmë bashkësi boshe, mandej vjen simboli i diferencës, dhe më pas do t'i shënojmë elementet e bashkësisë A, që janë 2, 4, 6, 8, 10 dhe 12. Mirë po, për çfarë mund të ndryshoj bashkësia boshe nga një bashkësi e boshe? Për asgjë. Prandaj shënojmë bashkësi boshe. Nën C, A union B, diferencë B, barës, me A union B kuptojmë bashkimin e elementeve të bashkësive A dhe B, e kjo i bie që duhet shënojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dhe 12. Të gjitha këto elemente paraqesin bashkimin e bashkësive A dhe B,
mandei via simboli i diferencës. Më pas do të shënojmë elementet e bashkësisë B, që janë 1, 3, 5, 7, 9. Tani do të rrëthojmë elementet që i takojnë bashkësisë së parë dhe nuk i takojnë bashkësisë së dytë, sepse kemi simbolin e diferencës. Atëherë, njëshi nuk rrëthohet, sepse gjendet dhe këtu. Dyshi do të rrëthohet, sepse gjendet vetëm në bashkësinë e parë dhe jo në të dytën. Më pas do të rrëthohet katërshi, për të njëjtën arsye, gjashtëshi, tetëshi, 10-shi dhe 12-shi. Si që jetë kam betur pa urëthuar elementet 1, 3, 5, 7, 9, sepse gjendën dhe në bashkësin e 2, dhe janë rëthuar vetëm elementet që gjendën në bashkësin e parë dhe jo në të dytën. Barës, 2, 4, 6, 8, 10 dhe 12. Pra kjo është përgjigja e pjesës 9C. Këtu dhe kemi përfunduar me detyrat lidhur me bashkësitë.